Kështu më duket mrënja dy copa. Paska muzik mirë të paktën, lezet. Ah, do t'i gjej mëjnë, do t'i gjej për ruzhin, se na qau rakun. Ndërkohë, një lajm i papritshëm erdhi nga Eggman. Përshëndetje miq, unë jam Eggmani i moll. Unë kam qef femrat e vogla, s'ma ndjen mo. Ty gocë që po më shef tashi, mbish ndorë qa s'do të bëj. Më, mos u kap ke mami, si s'ke nga më shtosh, gjove. S'pys mo për piranja, për qa janë. Unë i kam qef njoma, s'ma ni mo fare. Gjoni, kam përgatit armën time për ju. Jam bo aq i fuqishëm edhe ke hona prishën, shi se u prish. Aaaa. Shini spermën time ku shkatron honën. E dërmova honën. Sjere u prish me honën perversi muti, shi që i buni honës? U prish me hona, e prishi honën pyshimi. I kam fonën më jeni ja jo pervers, për ju së mbesoni. Ore, unë e kapa të ja lu femri dhe i byshimi ere, pervers muti. Ne duhet të ndalojmë eri për t'ardhën e kalamojve. Nuk duhet me lon ai rob afër kalamojve tonë. Shef kët, ja fusim kët në byth. Besoj se ky do jetë dënimi i dështyshëm. Si thua Sonic? T'ja fusim këtë e kokarakut, s'ben do gjë ai pas. Ore që ke të drejti, t'ja presin fare në fakt. Ua mo çuna i det mirë menduat, pa rak qa do bëj ai, s'do jetë problem. Hajde ikim, ikim. Ha? Hu? Ku do ikim? a? O, harrova, unë prisi more. Ua, Ndërkohë Knuckles akoma kërkon pjesët e diamantit të unazës së martesës, rrotarakut. Nga s'kam shku për edhe copat e unë diamantit mërë, por qifja gjyshin e saj më ka narë nervat ma i bythës. T'ja shikurun kush më ndali. Eh, që u bera mërë burr. Ndërkohë shohim qa bë skuadra prap. Ç'po thoja o Teus, unë mendoj Luizi e shumë ti bukurosh, edhe pse ti e ke inat për ndonjë arsye. Po Kiara s'ja vlente për mu, mendon? O Sonic, e na ardhë ne ke lokal Barvyli, po ti ku je o? Ngele më mu argju oferta të të marrë në telefon, edhe kjo Emi filloi të fol për. O, më flet me Sonicu tyre. Fujt fala, edhe fujt vi byqirit. Qa është, ë? Eh, që u bërë ato hyn kanale mërë burrë, a ba ba, keni pa gjo ca diamante jeshilla, janë kështu, të shpojnë komët, po ke parasysh janë mia, të qafsha gjithë. Qa e tu thonë o bish? O, që do bë, moj? Ajde pra dil se ngeli aty mren, fol si rob. Lini më till sa mon se është një nga këta pa bukse, do dhe o lyps. Lene në punë të vetë, amon. S'kena pa gjova, qafsha gjithë. Tashi, mund më lejoni se po flas telefon? Që, keni gju ju që? Po iki unë, ciao. Po more, qenë mla këtu me këtë kari. Kryeministri Edvin Roma, si do ja bëjmë për Eggmanin? Ai kërkon çdo vajzat nën 18 vjeçe për vete, duke mos lënë asnjë për ju. Si do ja bëjmë? E po, ai s'ka parë gjë akoma. Tashi ne do merremi direktisht me Eggmanin. Nuk ka shans ai t'i marrë gjithë vajzat nën 18 vjeçe për vete. Po unë apo do shoh xixat. Ngela vetëm me viza. He qivja i tem. Po? Eggman? Përshëndetje, zoti Edvin Rama. Unë mendoj të bashkëpunojmë, kupton? Ti ndajmë, jo ti mbaj gjitha unë se e di që ti do acarohesh e unë nuk dua të bi në krahun tënd të keq. Tashi, ne mund t'i ndajmë, kupton, po vetëm dua që ju të më bëni pjesëtar të Çirvilindjes. Pjesëtar të Çirvilindjes? Direktere! Shumë mirë atëherësh. Dua të bëhem kryeministër një dy vjet. Kryeministër avash që i këtyrë, burr. Jo, s'ka shans. Kryeministër vetëm unë, ë? Që bëhet eri kryeministër? Jam Soniku, Sonic i Ricci. Tashi e di që jena në qik keq se s'kam pa dru dritat, po. Më lesht, për qa ka ardhur këtu, çfarë kërkon ke unë? Tashi, zoti Edvin Roma, kryeministër i madh 2 metra. Tashi mos më pëlqen në fakti që Shiko këtu, Eggmani është pedofil 100%. Ne nuk mund të lejmë atë afër kalamojve tonë, në familjar. Ku ka shku? E, E, po. Ça bën këtë are? Më bo më ndiq. Ose Nik, po pëlqeja vëllë ma disku, no? Kishte ca ja dy këngë bukura legeni, gjithsesi çuna. Këtu o Egmeni 100% i sigurt, e di unë se kam kontakt. Tu janë diamantet e nuses time e qivja. Po nga e dini ju, jeni në i programa, qa ju ka thënë kusha, se më rreni do i shi kurvën. Po jore jore la, më thanë, më thanë, më kam kontakte, më thanë ca shoq. Gjithsesi ne duhet nalojmë. Po si do i nalojmë o Soniku, nga do hymë, qysh do hymë, unë po i hirë. Ja i erdhëm, se boshit llafi ju si do hym, si do hym, ja hym. Tashi duhet me gjetë Egmenin me njëherë. Qa furi i dreqit, këtë që do bësh? Ha, kam pa ke filmat e Tarzanit, kështu jo, ai me kamzhik. Qa furi ti se s'është Tarzani ai? Ore është ai Indiana Jones. E pra e Indiana Jones është ai me kamzhik, jo Tarzani si qitrop. Eh, ku janë ture? Ë? Qa, kush o atyre? Në kusto të bythën. E qivja të mua më gjenë ta. Ajde, këtu janë fantazma e gjyshes së diamantit që ti theve. Piçke thëmës. Hmm, se qa u hapi kjo. Eh, që më gjeti me fantazmat e gjyshes asaj kares. Hë, që ka e Sonics? Ja më pështriqen pak. Ua! Ajde do ikem asje ke hallin. Që i kujtoni se do më kapni mua ju byqiro? Egmen do të shi kurvën. Ti shife që kam vetë bërë ropqi pedofil. I gëre drejq kush ke ti drejt më thush mu që ta fut rakun e ku jo. Unë jam Egmeni malërishëm, gjithë femrat e njoma janë të mijat. Hajde gogoli prej guri e kam bërë vetë. Y qia e nen. Që është ky rela? 2-5 metra gure. Qysh e ka bo ashtu atë e? Tashi shikoni si Soniku dhe shokët e vet vajtën në hapësirë. Së pari shkoi Soniku e kapi me vrap. Mren, tjerët ishin mren para me sa duket. U hap kjo piramida fluturu në piç këtë sëmës. Ja, po fluturojnë akoma desh kanë 2 vjet me fluturu. Hynë në hapësirë, u hapën, u shkulën, shkun për nga hoteli i veni Egmedit, i rani guri, ja ikën tërë diamantet e Noxit. I shkreti u lodh kot, qivja tem, hajde ti kapi prap tash. Gjithsesi vajtën, hyn, hyn, më duket se hyn, a hyn more. Duket se hyn, hyn, ja tash i hyn. Ja doli kjo, hyn, 100%. Hajde nisim prap. Po si rela s'kishte asnjë një qese, dholla unë mund në toke bona mut veni një qivja uën. Si shkoni unë në një vend pa qese më burr? Po ti Erik, merri qese vet. Po Sonik, po si da qive nënë në vure e bërë e vjell me i kado. Soniku ka pat probleme me autobus që i vogël, mos ja vi faja, mono imi. Po tashi ne do të fuet fokusohemi si nalojmë Egmenin ta kapim ta rrafim e ta qim mundësisht. Por më shumë ta rrafim, ta kapim legenin, ta fusim në burg te piranjat. Ue, po, po ai pse i ka qef kaq të vogla mër burr, qa ka ai? Po ai i është pedofil më i mirë i smur. Rrutkare do me thënë. Po bra. Tashi po shoh në kompjuter në internet si e ka planet e shtëpisë Egmeni. Shihni në chat GPT e gjeta. Shiri tregon edhe ku e ka halen mudi pishke sëmës. Ja, këtë e kam bo unë falco, gur djem, gur që përdor Egmeni. T'ja ndroj me të realin si në Indiana Jones. Qia nënën, sa filme a shef mo e tellë së burr. Po, si beson se ta besoj ai? Po më gjo mu më më gjo, e, e kam siguro. është fiks e kam bleke euro njëshi. Ai nuk do besoj për asë gjo, e kam sigurto. Mirë më mirë o ti s'po s'punovi qiqirë të i futim i të rrafë atit. Hmm, unë po iki. E, po mua. Po unë që do bërë, së më vaj gjë mua ti. E, piçke, se më s'përë e shumë lenë këta. Ja që po bëhet tashi e la? Kuj qiva tem. Tashi te si fata droj me këtë këtu, ë? Si në Indiana Jones e burra, zhu bo e fix. Hmm. Ha? Qëri? Se kam një parandjenjë keqe, o Miremja s'është. Tashi shofim ça bëhet ne. Ha mo, ku e ke pisi diamantit? Po dëgjo më i se aty i kisha qere justifikime koti bën ti legen. Pa shira në hapësirë. Po jo merë më ram pa dashje qafsha të gjithë. O, o ti amon moj. Do të çaj në fy dysh, do të çaj gjove legen. Po amon më se s'do të vëj dorë mor burr. Amon. Tashi ne do ndajemi 100%.